Tim ndaj gazment bardhit, do të lidhemi drejt për drejt tani të nderuar shikues, ndjekim prononcimin e gazment bardhit. Pas një denoncimi publik që kam bërë nga Selia e Partisë Demokratike, gjithçka kam denoncuar publikisht mbi dyshimin e përfshirjes vllajt të kryeministit Olsi Rama në aferën e Xhibrakës e kam dorëzuar zyrtarisht pranë prokurisë së posaçme. Jam informuar qoftë me shkrim nga drejtuesi i prokurisë posaçme, por dhe sot nga hetuesit e BKH-s, që pas informacionit dorëzuar nga ana meje, nga ana ime, dosja e Xhibrakës është rihapur, pra dosja që ishte pezulluar nga dy prokurorët e mëparshëm, ka rinisur hetimet për identifikimin e personave që në dosje ishin cilësuar si persona të pa identifikuar. Sot kam rikonfirmuar informacionin që kam përcjellë bashku me të dhënat, indicjet dhe provat dhe faktet e denoncimit tim, i kam konfirmuar pranë prokurisë posaçme dhe sigurisht që seanca e marrjes në pyetje kishte vetëm një pyetje nëse kisha gjë për të shtuar në raport isha në cilësinë e personit që ka dieni për çështjen. Siç ju e dini, kallëzues në dosjen e Xhibrakës është prokuria dhe policia e Hanoverit. Ajo që un kam kërkuar është rihapja e këtij procedimi që çuditërisht ishte pezulluar që në vitin 2018 dhe ishte harruar në syrtaret dhe arkivat e prokurisë, ndërkohë që persona të përfshirë, jo si pas meje, por si pas gjykatës dhe prokurorisë, personat përfshirë ishin cilësuar si të pa identifikuar e përpasoj nuk kanë marrë atë që meritojnë si pas ligjit, pra përgjegjësim penale si pas ligjit për përfshirjen në laboratorin e parë të kokainës në vendin ton, laboratorin e Xhibrakës. Zoti Bardhi, ju jeni paktën i vetmi person që keni një përgjigje, por ende ose se keni bërë deri më tani publike për dosjen me Goni Gal. Mund ta thyeni sekretin? Sigurisht që nuk mund ta thyej sekretin, meqense ju pyesni unë nxis prokurinë të veproj me shpejtësinë që i takon të veproj në një çështje të tillë, edhe në atë rast i jam drejtuar pas denoncimit publik, jam drejtuar zyrtarisht prokurisë posaçme, di që ka një procedim penal të regjistruar, çmoj që çështje më thjesht për të hetuar nga prokuria posaçme se sa ajo çështje nuk ka, sako është drejtësia amerikane që ka mbledhur provat, ka një dosje dhe mjafton që kjo godinë dhe titullarët e godinës, në rastin konkret drejtuesi i prokurisë, të bëjë një kërkesë për marrjen e kësaj dosje autoriteteve amerikane dhe çështja besoj është e zgjidhur. Në atë rast, kryeministri ka korruptuar një zyrtar të huaj, ka shfrytzuar pozicionin publik për t'i ofruar në këmbim favoreve për vete, favore këtij zyrtari të huaj dhe sigurisht ky është krim dhe do duhet mbahet përgjegjës. Okej. Okay. Pyetja tjetër që un kam, ishit për të parë në prokurinë e posaçme? Jo, s'isha për të parë, kam qenë disa herë. Okej, okay, pas një qënë disa herë. Këta kanë një kërkes, duan një mandat 9 plus. Jeni ju i gatshëm si deputete, si kreu i grupit parlamentar të rejtë e me limit të avotoni? Ose t'i jepni një përgjigje? Sot unë jam për qështjen e dosjes së Xhibrakës. Nuk dua të devijoj këtë dëshmi timen për para hetuesve të prokurisë së posaçme për këtë qështje, me qështje tjera që besoj do të kemi kohë për t'i trajtuar. Cila ishte pyetja që u bë dhe çfarë përgjigje kthyet për këtë dosje? Rikonfirmova, jo nuk isha i paqartë, besoj isha më i qartë sa kur, rikonfirmova atë që kam sjell dhe përcjell me shkrim në datën 29 mars 2024. Olsi Rama ka depozituar një kallëzim të dytë për ju në prokurorinë e posaçme. A keni informacion nëse është regjistruar ky? Jo, nuk kam informacion. Nuk kam informacion, kam zero interes se çfarë bën Olsi Rama apo se çfarë nxitet Olsi Rama nga i vllai për efekt propagandës ditës të bëj. Përgjigjen për atë çështje e ka marr, nuk mund të ketë kallëzim të rrem, sako informacioni që un kam përcjell është vlerësuar nga prokurorët e çështjes si i mjaftueshëm, si e dhën
konkrete dhe mjaftueshme për të rihapur një procedim penal. Kallëzim të rrem, ju e dini, është në tre rrethana ku dukshëm nuk ka vepër penale, dukshëm nuk ka krim, apo ku sajohen provat. Nëse lexoni kallëzimin e Olsi Ramës, do të shikoni që nga njëra anë më akuzon mua për kallëzim të rrem dhe nga ana tjetër i thot prokurorit merreni dhe pyeteni ku i ka gjetur të dhëna dokumentat që ka publikuar. Duke konfirmuar në këtë do t'ju përgjigjem. Duke konfirmuar në këtë mënyrë vërtetësinë atyre dokumentave. Që këtu ju e kuptoni që zotëria dy të paktën dy herë ka kryer ai kallëzim trem, po unë nuk jam duke u marrë me këtë çështje sepse hetimi ndaj tij do duhet të jetë i thelluar për atë çështje që unë e kam përcjell në SPAK, që ka të bëjë me laboratorin e kokainës në Xhibrak. Kësaj çështje nuk i ikën dot as me letra bakalli, as me propagandë dite dhe as me të bërit të viktimës. Kur gjetët ju dokumentat zoti Bardhë? Si kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, çdo ditë po të vinin zyrën time përmes protokollit të kuvendit apo protokollit të selisë qendrore të Partisë Demokratike, marr me dhjetra ankesa, denoncime, shqetësime, shqetësime e me rall. Edhe qytetarët ku sjellin një letër në kur sjellin një letër në kuvend, ajo protokollohet dhe përcillet zyrtarisht te kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Duke qenë që ka qenë një dosje, mund të themi e fjetur në zyrtarët e prokurisë, keni vendosur ta rikthejnë edhe një herë. Keni besim tek prokuroria posaçme që mund të ketë një vendim të drejtë mbi këtë dosje? Sa kohë jam drejtuar prokurisë së posaçme, pa asnjë dyshim që kam besim tek prokuroria e posaçme. Vetëmja gjë që kam bërë dhe bëj gjithmonë në raport me këtë institucion është nxitja për të vepruar në përputhje me ligjin në mënyrë të paanshme dhe pa ndikuar politikisht. Sa kohë veprohet në përputhje me ligjin dhe në mënyrë të paanshme politikisht, pas një diskutim që un kam besim tek prokuroria. Në këtë çështje kam patur një pretendim ligjor pas një diskutim dhe këtë pretendim ligjor e kam trajtuar në rrugë institucionale. Un nuk bëj politik me një çështje ku i drejtohem kësaj godine. Nuk e kam bër kurr, jam përpjekur gjithmonë të veproj si një po themi funksionar publik i përgjegjshëm që sa herë ka diçka për një institucion i drejtohet zyrtarisht atij institucioni. Shumë faleminderit. Prokurori që po heton këtë çështje është aktuar Alfred Qeu, një prokuror i cili ju e keni denoncuar në. Për atë e kisha fjalën. Edhe sigurisht që ju do të jepni tashmë dëshmi para këtij prokurori që shpesh ka qenë edhe subjekt sulmesh nga Partia Demokratike në kohën e zgjedhjeve. Do kërkoni të ndryshoni prokurorin? Kam unë nuk i bindem përveç ligjit edhe Zotit, nuk i bindem askujt tjetër. Ajo që po thosha është kjo, që këtë çështje e kam trajtuar në rrugë institucionale. Nuk kam bërë politik me këtë çështje, nuk dua të bëj politik me këtë çështje. Unë pres që prokuroria e posaçme të zbatoj ligjin, të hetoj atë që u la pa hetuar nga dy prokurorët e tjerë të kësaj çështje, njëri prej cilëve vetëm disa muaj pasi vendosi pezullimin e procedimit me fraksion 335 fraksion 1, mori votën Edi Ramës dhe deputetëve të Edi Ramës për të shkuar prokurori i përgjithshëm i Republikës së Shqipërisë, dhe ajo që kam kërkuar është eksaktësisht kjo, të hetohet edhe roli i dy prokurorëve që kanë patur në dorë dosjen e Xhibrakës. Është e pafalshme që një pjesë e grupit kriminal, ndoshta kokat e grupit kriminal, kanë mbetur të pa identifikuar nga ana e prokurisë. Ajo është një çështje me rëndësi themelore publike, sepse bëhet fjalë për laboratorin e parë të kokainës në vendin tonë dhe do duhet kishte një hetim serioz dhe gjithanshëm nga ana e prokurisë. Zgjodhën të dy prokurorët për fat keq, zgjodhën të merrnin mbështetje nga Edi Rama për ecurinë e tyre në karrierë, në vend se të kryenin detyrën e tyre me korrektësi në përputhje me ligjin për të shkuar deri në fund të vërtetës. Faleminderit. Do që të zotin Bardhit ndërkohë shikues, i cili ka folur me gazetarët, ndërkohë do të vijoj programacionin e News 24, për momentin do të ndiqni Villën 24.